O, s'po keni ku mu qelë varë të tërkon veç që të a? Që i bram të thotë. Ham, ku je bram? Nga Xhemajl se e kam një kërkesë. Nëse, ko të bëj diçka me punë, ma qënë me email ta kthej nesër, se sot e kem off. Nga se puna është urgjent Xhemajl, dush më ma bu një zgjidhje. Hajde be, hajde se s'leni rahat, jo, fol krop, qa u bo? A mund është këta të mobilje dekorit që e kanë ndrej zyrën të na? Mi thirrë dhe mi thonë më manda me muri atë zyrën. Nuk Me më qa me pe najtë dën, mos aty. e pëdën kështu me gjama me dru. Xhemajl, Ja, diçka. Po morën, po ta kthejnë, ma aty në Shqiponje. Ka dole, rak, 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 ose trujet autoktone. Kështu ta bëjnë e të madhe, kuq e zi, edhe shkruna Madeleine Albright, Xhemishia NATO. Po, që unë e pesho që jetë u bo fore ti, ama unë e po të kallzoj që ma me njerëz të poshtër që aty nuk punoj. Kjo punë është e kryme. E ma, u qeli një pozitë e re aty te vizat, mos je interesume. Po more, sa e kom rrogën? Sa dushë shpirt, sa pedan, sa E të nisi sot. Sot? Ja, sot e kem off. Te nesrit po. Ani mirë se pesho që s'po të han kapall aty se je rahatu për veti, shkoj në zyre e bëj zgjidhjen vet. Veç boni e boni vakia e më folja e shke ka muna i sen. Ajo dhia marevcit. Buhet ta nonën ma if që s'ta tropiti ma të sharë. Që të po të kallzoj. Ditën e mirë e boshit.